Problemi është që ushtria jon është në një gjendje shumë të rëndë. Dhe unë këtë kam të provuar të faktuar. Ushtria jon ende e ka të vështirë sot të thotë se cilat janë pronat e saj në Republikën e Shqipërisë dhe kapacitetet e saj. Sepse ka ndodhë veprime të paligjshme, për cilat unë gjithashtu kam informuar dhe kemi denoncuar edhe në SPAK, për çështjen e pronave të ushtrisë, në kundërshtim me ligjet në fuqi dhe duke anashkaluar presidentin e Republikës edhe si komandant i forcave të armatosura. Ushtria jonë, si kurse ju e dini, është në një gjendje mjaft problematike përse i takon bazës aerore. Po thuj se niveli gatishmërisë është zero. Është bërë gjitha investim, janë bler 10 milion euro dhe asnjë përgjigje. Po kështu në situatën e zjarreve, ju e patë se qa situatë u krijua. Përsëri ushtar me lopata dhe ushtar me fshesa. Ndërkohë që duhet që në janar, Ministria e Mbrojtjes, me qënë së shpërgjese për emergjensat, duhet kishte prokuruar të kështë blerë orët e fluturimit për avion apo për helikopter për të ndihmuar për zgjarret në mënyrë që të kishte në dispozicion. Pse nuk duhet të flasë për pagesat në ushtri dhe nuk duhet të flasë për çështjen e arsimit. Sepse nga mos motivimi, niveli i arsimit ka rënë gjithnjë më shumë, sepse gjithnjë e më pak me arsim të mesëm apo të lartë, për shkak të trajtimit, dëshirojnë të shërbejnë në ushtri. Megjithatë, jemi prapë krenar që jemi antar të NATO-s, përshëndesim edhe dy avionët B-52 që sot do të bëjnë një mision solidariteti me ne dhe me vendet e tjera fqinje antare të NATO-s. Dhe duhet të reflektojmë nga ky rast, i cili duhet hetuar, dhe nga rastet tjera për të forcuar sigurin kombëtare, për të forcuar sigurin publike, për të motivuar më mirë ushtrinë tonë, për të mbështetur më mirë, për të bërë atë të pacënueshme nga cili do. Dhe me këtë rast, e ftojmë kryeministrin të reagoj me njëherë për kërkesën e hershme të bërë dhe nga presidenti i Ukrainës Zelenski për të ndaluar hyrjen e qytetarëve shtetasve rusë në Shqipëri, apo qofte e bieloruse, talatve të tjerë të tyre, të paktën për aq kohë sa do të ketë një zgjidhje për çështjen e Ukrainës dhe do të ketë një qëndrim tjetër të Rusisë.